Mabla bogja harbita kufne da më kantku, yeah. Hazir pitë të stori sa ali? Gjon ka lërën toj që o lërën? Yo, mu bit! Qa, bala mu pin lo, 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 lo. I giti orë lërbje më lo. Që ki figura më në toj balo. Qa, bala mu pin lo, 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 lo. I giti orë lërbje më lo. Që ki figura më në toj balo. Gjon që lërën toj që o lërën?